Gjykata e posaçme ka rrëzuar kërkesën e ish-ministrit Lefter Koka për të bashkuar në një çështje të vetme hetimet për inceneratorët. Nga ana tjetër, avokatët mbrojtës kanë kërkuar rikthimin e çështjes për të tjera hetime. Gjykata e posaçme rrëzoi këtë të mërkur kërkesën e bërë nga ish-ministri Lefter Koka, i vënë në akuzë për korrupsion dhe pastrim parash, për të bashkuar dy dosjet ndaj tij, atë të inceneratorit të Elbasanit dhe Fierit. Hetimet janë pak a shumë të njëjta, akuzat janë të njëjta, do të ishte me vend që këto procedime, që në fillim të tyre ishin proceduar, ishin hetuar dhe të gjykojnë së bashku. Gjykata vlerësoi që nuk duhet bashkohen pasi ka 10 pandehur të tjerë. Në të dytën seancë, gjykata nuk arriti të dalë me një vendim përfundimtar nëse do e kaloj dosjen Elbasanit me të pandehur ish-ministrin Koka, ish-deputetin Alqi Blako dhe 8 të tjerë në gjykim themeli, por dëgjoi kërkesat e tyre dhe në fund shtyu seancën për në datën 2 shkurt. Ajo që ne vazhdojmë të kërkojmë është që çështja të rikthehet në hetim. Çështja në ngarkim të dy pandehurve që unë përfaqësoi është çështje e gjykuar tashmë. Kemi paraqitur edhe memo respektive. Këtë të mërkur në gjykatën e posaçme ishte parashikuar të zhvillohej edhe seanca paraprake për dosjen me 21 të pandehur për inceneratorin e Fierit, mes të cilëve edhe Lefter Koka dhe Alqi Blako, por seanca nuk u zhvillua dhe u shty për në një shkurt.